Tani në këtë muaj, por edhe kryesisht afër festave dhe sidomos në natën e ndërmjet të viteve, ne si popull kemi disa rituale, të cilat herë zbatojmë, herë kemi besim, herë nuk kemi. Për shembull, në ditën e parë të vitit kur presim të na hyjë dikush në shtëpi, zgjedhim madje, ka familje që e zgjedhin kush do të hyjë në shtëpi sepse ai person do të sjellë apo jo fat, apo nëse duam që të hetë djala apo vajzë. Këto dhe shumë rituale të tjera, por edhe objekte të tjera fatësielse, të cilat ne besojmë se do të na sjellin fat, do të diskutojmë sa të vërteta çfarë legjende kanë dhe çfarë fshihet pas tyre. Me një teolog të njohur që është një shpekt flasi për këto tema edhe jo vetëm, zotin Miron Çako, mirëserdhë, ne si që ju kam këtu. Ju ftuam për faktin se, duke qenë se ju jeni kësaj fushë, keni një ritëm mjaftueshëm për të na treguar dhe për të na treguar se çfarë fshihet, për të na rrëfyer se çfarë fshihet pikërisht pas këtyre ritualeve. Ju ndodh shpesh, besoj, që shumë familje të kenë treguar eksperiencat të tyre që nëse në derë na hyri dikush që nuk na solli fat për gjatë vitit, po sa të vërteta çfarë fshihet pas këtyre ritualeve dhe sa i zbatojmë ne si shqiptar? Është vërtet shqetësimi juaj, sepse sidomos kur janë dhe këto festat që lidhen me fund e vitit, njeri u bëhet pak supersticios, sepse mendon se mbaron një vit edhe një vit i ri dhe çdo njeri kërkon që t'i lejë mbrapa të këqijat edhe filloja të mbar vitin e ri dhe përqendrohen tek dita e parë e vitit. Sidomos te dita e parë. Që është edhe ka shumë fiksime, mund themi, dhe kthehen në supersticione, këto bëhen dhe shpesh dhe qesharake ndonjëherë. Por neve biem në supersticion sepse nuk vëm logikën. Nuk duhet të ofendoj as kërkën, por çështja është se njeriu është një qenie logjikshme dhe ai duhet në çdo veprim të tij dhe çdo gjë që është rreth tij, ai duhet ta kontrollojë me logjikën e tij. Për shembull, është një beshtytni për shembull, por e kemi diskutuar dhe gjithë njerëzit pothuajse e kanë të fiksuar këtë që duhet të ish me këmbën e djathtë në shtëpi, sepse të të vej mbar. Po, edhe kudo, në një ambient të ri, në një biznes të ri. Edhe në qëse të fton dikush, për shumë, do të ka marrë shtëpi të re, ose një biznes të ri, qikon me qa këmbë e lirë, edhe qëse të yri me të majnë, në, i vjen keq ati. Shikon, këmbët janë të dyja njësoj. Nuk vjen problemi nga këmbët. Vjen problemi nga mendja dhe nga zëmra dhe nga fjala dhe nga veprimet. Nga energjia që përçojmë tek individi tjetër. Pra, këmba është një, si them, e kemi të gjithë për të ecur dhe nuk përçon as negativitet, as pozitivitet. Por kur si përdoren këmbën, në qoftë se me këmbën tonë shkon për bëj një gjë të mirë, ka pozitivitet. Qoftë se me këmbën tonë shkojmë me këtë gjymtyrën tonë bëjmë një gjë të keqe, ka negativitet. Por nuk e ka këmba, e ka personi që drejton këmbën. Po kurioze jam, si kanë lindur këto lloj ritualesh? Pra nga e kanë origjinë, kush e ka sjellë të tilla? Lindin thjesht shumë natyrshëm. Unë kam thënë edhe diku tjetër, për shembull, në qoftë se neve të dy tani që jemi duke bërë këtë emision, do të themi për shembull që është mirë që këtë qeriu për vitin e ri ose për një festë tjetër ta kthejmë përmbys, sepse kjo sjell mbarësi, largon të keqen e sjell të mirën. Në fillim ca do qeshin, po ca do thon prit mos e ka vërtet ky, dhe vitin tjetër do shikojmë që njerëzit do kthehen përmbys qeriun. Jo të gjithë. Kam ndikuar nga. Do jo të gjithë, po do fillojnë disa, pastaj të tjerë do ja thon të tjerëve dhe ndikohen kështu dhe përhapet kjo beshtytni. Kështu fra për beshtytni. E ka shpiku njëri, ndoshta edhe për tutallur, edhe budallëk, edhe kjo pastaj. Ose vërtet ka besuar te kjo. Dhe, sepse nuk dua të rrëzoj besimin e desa se mund të jetë diçka psikologjike që njerëzit pavarësisht çfarë themi ne, çfarë thoni ju. Njerëzit janë beshtyt. Sërisht. Pse janë beshtyt? Sepse njerëzit kanë këshëri për atë që nuk e shohin, për atë që do të vi. Kjo i frekson e ardhmja, sepse shkuarën e morën vesh. Të tanishme ne jetojmë, por të ardhmja gjithmonë mbetet mister. Atëherë, për ditur të ardhmen dhe për të qenë të siguruar ndaj të ardhmes, shpikim gjëra si ta përballojmë atë. Prandaj janë këto beshtytnit. Por beshtytni vjen nga padituria. Për shembull, njerëzit e lashtë, duke qenë në paditur për elementet fizike dhe natyrore, i jepin natyrë konotacion si të janë fuqi perëndie. Nuk i faleshin pemëve. Edhe kjo pema që vjet sot është me konotacion shumë të lashtë, që quhet pema viti 3 ose pema e Krishtlindjes. E cila cilën ka një kuptim? Njerëzit faleshin pemëve. Dhe pemët e gjelbra i shikoni si të perëndishme, sepse vinte dimri, dimri shikohej si stina e vdekjes për shembull. Po. Dhe çdo gjë piksej. Ndaj pema simbolizonte diçka më e jetë. Pema e jeshile shikohej si diçka e pavdekshme. Thotë, a kjo do të jetë një perëndi thon.
Dhe ky është koncepti. Dhe shikoni sa shekuj ka kaluar. Zbukurimet dekoret që i bëhen pemës, çfarë simbolika është? Edhe dekoret për shembull pema që vjen nga lashtësia, në shekullin e 15 ka hyrë si pemë krishtine. Nuk ka qenë koncepti pemë, e ka futur reforma protestante Martin Lutheri për të eklipsuar grazhdin. Zakonisht për krishtlindje, të krishterët që në shekullin e parë bënin grazhdin. Çfarë është grazhdi? Improvizimi vendi ku lindi Krishti. Dhe aty vendosej kjo improvizoi dhe ikona Krishtit e Shërmërisë, e Josifit, e atyre barive magve dhe në shekullin 15 u hoq grazhdi në këto vende germanike në Evropën perëndimore ku filloi reforma protestante vendos pema. Një rikthim i një lloj paganizmi dhe vendosen këto topat. Në fillim aredosh me modh. Po pastaj kishte rasti që s'kishte modh, vendosen këto topat dhe topi i që lëshon dritë ose kështu, si është simboli i diellit. Njerëzit e lasht e adhuronin diellin. I quhen diellin perëndi. Madje ka sot edhe njerëz që i falin diellit si perëndi. Ka dhe fe, ka dhe njerëz. Dhe atëre, këto janë simbolika që vijnë nga paganizmi. Ndërsa ditët e sotme në kohën moderne, se po ti referohesh çmimeve që ka pema dhe gjithë dekoreve, po, ne sot i blejmë edhe për bukurinë dhe për komercializëm e bëri të tjerë pse mos ta bëj unë. Por ne bëjmë gjëra pa qëllim. Ne nuk ja udim thelbin. Dhe ndonjëherë është një shprehje popullore, do të heqësh vetllat, heq dhe syt. Pra, ne biem prej e supersticionit, por do dini se simbolikat përçojnë energji. Sepse mbrapa simbolika fshihet një forcë. Fshihet diçka. Do të flasim edhe për simbolika se kemi dhe foto konkrete, ato më kryesore që ne të gjithë i përdorim se si fatsiels ose besojmë se na sjellin fat dhe i mbajmë gjithmonë me vete. Por të vazhdojmë me ritualet që kemi për festa. Po, e para tham pikërisht dhe hyrja në shtëpi apo hyrja në shtëpi dhe disa për shembull njerëzit fiksohen edhe mbas ushqime fatsiels për shembull. Thjerzat. Thjerza, pse i bëjnë thjerza, dhe këto nuk i kemi në Shqiptarë, këto janë në gjithë botën. Po. Për shembull, pse i bëjmë to? Sepse shikojmë, për shembull, si thjerzat shtohen, kanë formën e monedhave. Ashtu, ose formën e monedhave, ose bëjnë, si them, gjëra që shtohen, sepse këto të na shtohet e mira. Do me thënë, njerëzit tani e shikojnë që një bim mund të kontrolloj jetën tënde, por nuk ka të tilla gjëra, sepse bima është bima, është e mirë për shëndetin. Pra ju po thoni që sado thjerza të shtoni në gatimet tuaja. Sado thjerza, asnjë gjë nuk do të ndodhur e mira. Po të varej jeta jonë nga thjerza, ham gjithë. Po gjithsesi nuk është asnjë gjë e keqe. Thjerza, po jo, më nuk është e keqe për shëndetin, po nuk dikton në jetën. Po jo, shiko. Kjo është e keqe sepse të kontrollon ajo. Pra, njeriu bie nga një qenie logjike, që duhet kontrolloj natyrën, e kontrollon natyra njeriu. Pra ti humbet rendin në krim. Pra njeriu është një qenie e arsyeshme, është kurora e krimit. Tash kur bie në të tilla gjëra, te thjerza, te hurdhra, te patkoj, njerëzit marrin këmbën e kalit dhe vënë në mes të shtëpisë. E ke në çdo hyrje, në çdo biznes e kanë parë. Patkoj është këmba e kalit, këpuca e kalit. Me atë shkele ku nuk shkel. Vargu i hudhrave, patkoj që përdoret për mos mosyshje. E përdorin njerëzit, që të mos bjerë në sy, edhe udhrat i përdorim, sepse mendohet se kanë një lloj energjie për të larguar syrin e keq. Kështu e kanë. Heqin kolesterolin, janë antioksidantë, por nuk janë. Edhe ky simbol? Ja, patkoj. Çfarë do të cili patkoj kalit? Dhe e di si ka ardhur patkoj? Pse ka ardhur patkoj kalit? Në momentin që kuajve ju vun patkoj, se nuk ishin. Atëherë pa që kishte rendiment kali, sepse nuk i prishin ato thonjtat. Edhe i shikuan patkojnë si një facjet se shtoj prodhimin. Po nuk e qitë patkojnë, se thjesht mjeti që u regulua ajo thundra e kalit, dhe u pat tani, shikon konotacioni ku erdi, dhe e gjen njëri një patkuat hedhur, e merë si një suvenir si kur i erdi nga qeli, e lanë e lynë dhe e vën kokë të krevatit, në derë të shpisë, në të makines, në biznesit. Është këthyrë një biznes tani. Dhe po e bëjnë dhe njerës të cilën shkollë, mirë një jetë që nuk kanë dije. Po njerëz me shkollë dhe mbure me diploma dhe kam patkojnë shenjë mbrojtëse, po kjo është zot na ruaj. Ma shpjego pak edhe punën e hudhrës, sepse hudhra vazhdon të përdoret masivisht edhe në ditët e sotme. Vargu i hudhrave, hudhra në xhep, hudhra tek xhepi i fëmijës, tek çanta. Do dini edhe një gjë. Në raste të caktuara. Ka apo jo rol? Po, simbolikat varet si përdoret, sepse përçojnë energji jo në vetvete, por nga ato që fshihen mbrapa simbolika. Për shembull, ne të krishterët kemi kryqin. Pse mbajmë kryqin? Sepse kryqi nuk është diçka që ne shpikëm. Në kryq është kryqëzuar Krishti. Dhe Krishti në kryq shlevi mëkatet e botës, sepse mëkati i njeriu lahet me gjak. Dhe aty ai, si them, mundi të armiqtë njeriu që janë të përbotshëm.
është mëkati, është djalli, është dekja. Prandaj e bajmë kryqin. Pra të krishterët e mbajnë kryqin, se muslimanët mbajnë ato gjysmën hënë. Të krishterët, po mirë, pse mbajmë ne kryqin? Dhe kryqin na lidh me Krishtin. Pra energjitë e Krishtit, që është dhe Zoti i njerëzit, përçohen te ne ku ne mbajmë dhe bëjmë kryqin. Tani, pat kohë, çfarë do t'jap aty? Çfarë lidhje ka me ty? Por do dini edhe këtë. Pat kohë, hurdhra dhe shumë simbolika tjera janë zhiva e termometrit. Dhe zhiva e termometrit që e përmendët, janë elementi që bëhet magji. Pra, magji? Po, magji. Magji. Si mund të bëhet magji me to? Po sepse janë elementi që i përdorin magjistarët. Pra i bie që ekzistoka dhe magjia. Po si se ekziston magjia? Magjia është. Ka njerëz që nuk e besojnë që ekziston magjia. Kush e ka atë fuqi që na bëj keq ne përveç krijuesit ton? Po jo, përveç Zotit që është i mirë, ekziston edhe djalli që është një krijesë e rënë që është i keq. Dhe siç ka Zoti, dikush që është njeri si mund të përdori djallin për të bërë keq dikujt tjetër? Sipër të marrë të fuqin, i kërkon ndihmë djallit. Djalli është një qenie shpirtërore, është një ëngjël i rënë, i cili ekziston si ty dhe si mua, por është i padukshëm se nuk ka trup fizik si kemi ne, dhe magjistarët janë ata që kontaktojnë me djallin. Që të kontaktosh me djallin duhet të përdorësh disa rite, disa simbolika. Si shtashmë përdorim kryqin për të lidhë me Zotin, përdorim ata patkojnë, hurdhën, zhivën, gjithë këto elementë tjera, dhe lidhë me djallin dhe përçojnë energji negative. Dhe ti e merë këtë simbol e negativ, dhe mba në shpije, pa poshkërvatit, e mba shpon jashtikut, dhe thua pse më erdhi e keqja. Po pse s'erdhi e keqja? Ti thua djallit urdhon se ja ku i ke simbolika të tua për të larguar syrin e keq, po bëj të kundërt të pafamë. Ajo afron të keqen, jo largon të keqen. Syri i keq, njerëzit nuk është një energji negative që kanë disa njerëz që kanë çmir, kanë aset i themi ne, dhe kur shikojnë diçka që nuk është e tyre ose i pëlqen atyre dhe ata nuk mund ta kenë dot, ata nëpërmjet shikimit që përçon mendimin, fusin të energji negative. Pse dëgjohet shpesh që njeriu mësyshet dhe nga e mira, pra nënat mësyshin fëmijët e tyre dhe nga e mira, pra nuk ekzistoka vetëm mendimi i keq për të mësyshur diçka. Jo, nuk është ashtu. Problemi është kjo. Dashuria e tepërt, si mjalti i tepërt, kthehet në të kundërtën. Për shembull, një nën kur e lavdëron fëmin e vet dhe thot sa të bukur e kam fëmin tim, por shikoj sa i shëmtuar fëmia e saj tjetrës, atëherë fillon ligje shpirtërore. Zoti për ta përu... Se ka njerëz që mund të krahasojnë si e ka mundë dhe si është tjetri fëmijë, besoj se bëjnë shumë, me si jeni ju, po ka. Ka. Dhe kur e lavdron fëmin e vet, dhe atëre largohet hiri mbrojtës i Zotit për shkak të egoizmit dhe krenarisën, dhe vijnë këto forcat e padukshme dhe smurin fëmin ose krijojnë probleme, sepse këtu është egoizmi dhe krenaria e nënës, lavdidashja e saj. Fundja fundit nuk është ai që ka krijuar, ai është një instrument. Qartë. Se është Zoti që krijon secilin për njerëz dhe përdor instrumenta që është burri dhe gruaja. Pra ne nuk jemi zotërusit as krijuesit. Ne jemi menaxherët edhe të fëmijëve tanë. Dhe kështu që nuk duhet vetë mburemi, sikush ne është kryevepra jonë ajo. Kupton? Prandaj fillojnë ligjet shpirtërore. Zotë Miron, se ju e përmendët pak ekzistencën e magjisë. A mund na shpjegoni si ta kuptojmë nëse dikush na ka bërë magji? Meqense ju e mbroni këtë tezë dhe që ekziston. E di që keni thënë, po mirë bëni që pyetni. Në një publik që e beson dhe e do këtë temë. Po njerëzit duhet ta dinë. Njeriu kur del nga normaliteti i vet, pra dhe shikon diçka që është si e mbisundon, e kontrollon, sepse mund kemi një gjendje anormale, por kalojnë. Dita kështu që është ka ato kurbat e veta. Por kur kjo bëhet mbisunduese, një gjendje psikologjike, por dhe fizike, dhe nuk i gjen shkak shkencor të ekzaminimit, atëherë dihet se ke diçka tjetër që është nga forcat okulte të padukshme që kanë hyrë brenda qenies tënde dhe të kontrollojnë. Kto vijnë ose nga mëkati yt, ose vijnë se dikush të ka sulmuar nëpërmjet riteve magjike ose nëpërmjet syrit të keq. Dhe kisha jonë ortodokse ka lutje kundër magjisë dhe kundër syrit të keq. Janë gjëra që i kanë torturuar dhe vazhdojnë të torturojnë njerëzit, sidomos njerëzit që s'kan besim, njerëzit që janë pa mbrojtje, edhe fëmijët, sepse kujdesi për fëmijët duhet jetë i prindit. Por nëse një prind nuk e ruan fëmijën e vet, edhe nga këto forcat e errta okulte, patjetër fëmia ekspozohet dhe vuan pasoja. A ka ngjashmëri magjia për me mallkimin e dikujt? Mallkimi është tjetër. Dhe mallkimi është. Po, dhe mallkimi z. Mallkimi është të vrasësh dikë, të vrasësh dikë, pra siç e vret një person me një armë, e vret me anë të mallkimit. Por sepse ti lëshon një mallkim, mallkimi z kur është i drejtë. Sepse nëse ju s'keni bërë asgjë dhon, mallkoj gjithë ditën, gjithë natën nuk të zëkur. Po nëse ju keni bërë diçka, më keni bërë një padrejtësi mua, ta zëmë, dhe unë të mallkoj z. Se ai vendos drejtsinë se unë mendoj që s'ta kam bërë keq. Unë mendoj që kjo gjë që ka ndodhur
nuk është e vërtet. Pra, unë mendoj se kam të drejt, ndërkohë ju mendoni që unë nuk kam të drejt, kush e vendos këtu që ka dikush të drejt dhe do ta mallkoj. Shumë e mirë, sepse nëse do mallkonim gjithë, e do zinte do ishte shuar bota. Por Zoti që është gjykatës me drejtësi, kur shikon që dikush ka bërë një padrejtësi, dhe ai tjetri ndihet i si them i atakuar dhe mallkon, vepron ligje shpirtërore. Por nëse nuk e bër keqe, nuk të zë. Dhe mallkimi nuk duhet bëhet asnjëherë. Sepse zë, sidomos dhe mallkimi i prindit për fëmin. Se thonë nuk të zë mallkimi i nonës, dhe jo të zë mallkimi i babës. Të zë mallkimi i prindit. Sepse prindi ka të drejtë ambi fëmijën. Dhe në qofse... Dhe mendohet se është diçka që duhet i ndodhi fëmijës nëse nxjerr nga goja jote. Mallkimi i prindërve shkatron themeljet e shpive. Pik. Por nuk duhet mallkojmë. Sepse mallkimi kthehet në bumerang pasaj. Sepse ti mallkon fëmijën dhe fëmia të zë sa prindër ka mallkuar fëmijën mos e kthesh kokën, mos hash më dhe nuk ka ardhur fëmia. Po ne kështu i ka ndodhur aksident. Me këto dëshirore të tjera. Po lavdi që nuk ndodh gjithmonë, se të ndodhi gjithmonë, por ndodh që ta kuptosh se i ndodhi filanit, mos ndodhi ty. Pra, shikojmë që një keqje që ndodh dikujt duhet të jetë një mësim pedagogjik për gjithë neve. Mallkim nuk duhet të ekzistojë. Zoti thot bekoni, mos mallkoni. E vërtet. Të ndalemi të disa simbolika, por, edhe përmes fotove se janë shumë interesante për t'i ndarë një herë për gjithmonë asilin apo jo fat këto simbolika. Tham patkojnë, që nuk duhet të ekzistoj, edhe është më tepër biznes mendjen punë. Patkoj, këmën e kalit ta vësh në kryet shtëpis? Kemi një çelës në ekran. Dikush e mban një çelës si varse, diku në... Në shiko. Në qovë se Chelsea e përdorim për t'hap një derë, nuk ka është një mjetë. Jo, është, në qovë se Chelsea përdorim si simbolik. Përdoret për t'hapur fatin, këtu është gabimi. Sepse Chelsea pasaj kthehet një instrument okult. Pra, dhe me antë të Chelsea bëjnë dhe magji, për shumë mbyllën drynat, shkon të një magjistar, ose dhe vetë, e mbyllë një drynë dhe thë këshu se mbyllë këtë drynë, këshu t'i mbyllë të jetat të dhëmë personit. Dhe, si o, kështu si që po e mbroni këtë teori, po mendoj që sa e sa keq dashës ka kjo botë. Po, shumë, shumë. Do të thënë sa e sa njerëz që ndoshta nuk na duan të mirë. I bie që të gjithëve na bëjnë magji, na bëjnë mallkime, na patjetër, po vendosin lavdi Zotit, na mbyllin dyert, që është për mbi neve, që i kontrollon këto gjëra, që nuk e lë fare të si them dalin nga kontrolli se ne do hanim njëri tjetrin. Po, kur e lejon? Por e lejon. Nëse ajo ndodhi bie ka lejuar Zoti? E ka lejuar, nuk e ka dhënë Zoti, Zoti s'bën kur keq, e lejon për shkak sepse gjendjes tënde. Nëse ti mohon Zotin, nëse ti bën një jetë me mëkate, s'ma ke bër mua, ke bër dikujt tjetër, atëherë vepron ligje shpirtërore. Bëre padrejtësi do vuash. Qartë. Nëse vazhdojmë sërish me foto të tjera. Dhe ai që si për shembull, nëse mbahet si fatqill, është gabim. Nuk na sjell fat. Thjesht çes për ta derën, asgjë. Okej. Iku Chelsea, kalojmë tek fotoja tjetër. Po, ky është simboli i paqes. Simboli paqes ka një kuptim sepse ka ardhur dhe nga dhjata e vjetër. Është dhe dikush e bën tatuazh, dikush e përdor. Shpirti i shenjtë zbriti si një pëllumb në ditën e Pentekostit. Pëllumbi është një simbol i një shpendi që ri është paqësor dhe ri afër njerëzve. Kështu edhe shpirti i shenjtë shfaqet nuk është pëllumb, shfaqet si një pëllumb për treguar se bën banesë tek njerëzit, në zemrat e njerëzve. Pra është një simbol paqësor dhe kjo që shikojmë pëllumbin me degën e ullirit vjen nga dhjata e vjetër nga koha e Noës. Kur u përmbyt toka, atëre për të parë Noa që ishte thar toka, lëshoi një pëllumb dhe pëllumbi u kthye me një deg ulliri dhe i tregoi Noës që toka është tharë. Dhe Noa tha, Zoti vuri paqe përsëri me botën. Qartë. Kalojmë te simbolika tjetër, është simbolika me të keqen dhe të mirën. Po, është dhe mirë nga të keqen. Kjo është pa shpesh në për tatuazhe. Kjo është një koncept teologjik i gabuar për neve, sepse këtu është Zoti i mirë dhe Zoti i keq. Tek e mira është dhe e keqe dhe tek e keqja është dhe e mira. Jo. E mira është e mirë dhe e keqja është e keqe. Se po ta shpjegoj edhe pak para se të fillonim bisedën, teorikisht pjesa kryesore, pjesa dërmuese e njerëzve e mban këtë shenjë si simbolik fatësjellse ose jo si simbolik, nuk e mendon ndoshta për të sjellë fat, pra nuk e mban me vetë ose tatuazh ose një objekt të tillë. Po duke menduar që çdo e keqe ka dhe një të mirë brenda, çdo e mirë çdo gjë e keqe ka dhe një të mirë. Është tjetër e keqja është dhe e mirë dhe e mirë është dhe e keqe. Është tjetër gjë kjo. Pra nuk ka të kuptim, flasim për dy fuqi. Koncepti teologjik që kanë taoistët, është për dy fuqi. Zoti është edhe i mirë, Zoti është dhe i keq. Ky është koncepti i gabuar. Zoti është i mirë, nuk është dhe i keq. Si mundur edhe e erta e djallit. Pra, është Zoti është dhe djallit. Djalli nuk është Zot, është një krijesë e rënë. Ky kryqi? Ky është ylli Pendalfa. Kryqi, ylli, më fal. Jo, s'ka gjë. Ylli Pendalfa është edhe ky është një simbol shumë i lashtë. E përdorin njerëzit në adhurimin e diellit ose e përdorin dhe okultistët, satanistët.
Ylli me ato, si them, lart, ato, si me këmbët lart, është Satanaj, dhe me brirët e me veshë, me gjitha, Bafometi që i thonë ata. E shuaj, për shumë të vendosur në një qelës. Dhe ka qenë, po, e mbaj si shënë facetëse, dhe ka qenë edhe në kone komunizmit, ne yllin e kemi pasur simboli. Bashkë me grushtin. Ylli i kuq është simboli i luftës. Ja? Dhe sot vjen, për shumë, dhe në disa pem që thonë të krishtin, vjen një yll me 5 cepa. Na kujton pemën e vitit 3 kone komunizmit. Nuk ka lidhje, nuk ka sens fare. Tash, për neve, në qose do vëm një pem që është e krishtlindjes, ta pranojmë këtë si shenjë krishtlindje, atër do të vëm një kryq. Kryq është shenja e krishtit. Dhe nuk ka lidhje me yllin që doli në Babiloni, sepse ylli që doli në Babiloni nuk ishte një yll me 5 cepa, se s'ka yll me 5 cepa, shiko, nuk ka, dhe ishte një ëngjël që u shfaq si yll për t'i treguar magëve, që ju që adhuroni yllin, se bëjnë sot ata që besojnë horoskopin, ishte i don nga yllet, por adhuroni atë që krijoi yllet, pra Zotin që u bën njerëj, Isu Krisht. Kalojmë tek simbolika tjetër, është okay, përfaqësimi që tham për këtë simbolik të caktuar të yllit, edhe duhet mendojmë që gjitha udhrat i shpjeguan, kemi simbole të tjera, për shumë të grushtit, meqense u ndalëm tek ylli. Edhe grushti ka, edhe grushti do thotë një, si them, bashkim kundër Perëndis. E përdorim në kohën e komunizmit. Domethënë ishte një revolt kundër Perëndive. Ose kundër sistemit. Ose kundër sistemit. Po zakonisht ka qenë revolt kundër Perëndive që e përdorin Egjiptin e lashtë dhe këto. Këto pasaj dal nga dalja në marë sot dhe janë bërë dhe shenja okultiste. Por revolt në fakt mund të përdore se përdorin dhe drejtuesit grushtin, në? Si por, përshëndetje. Pra, grushti gjithmonë ishte një revolt kundër një fuqie tjetër. Tjetër. Pra, se përdorin armikut, ose... armikut, se përdorin për shkak të kohës komunizmit, grushtin. Pra ne ishim kundër si them borgjezëve, kundër këtyre armiqve, domethënë grusht. Gjithmonë duke lidhur me këto besytitë dhe besimet që kemi pikërisht tek energjitë që përcillen, kemi shpjeguar, nuk e di nëse mund ta pyes apo jo zoti Miron për këtë pjesë. A është e martë me të vërtet jo fatkeqësi ditëtersi, se lëm çdo gjë të hënon të mërkurën, që është mbarësi, dhe nuk lëm ditën e martë të zhvillohet, le themi, diçka, sepse mendojmë që jo të martën se e kam ters. Shikom. Të gjithë ditët janë ditët e Zotit. Dhe neve të krishterë, për shembull, çdo ditë kujtojmë diçka. Të hënën kujtojmë Angjit. Të martën Joan Pagzorin që pagzoi Krishtin. Të mërkurën Zotin Shëmëri. Të enten apostullit dhe Shën Nikollën. Të premten kryqëzimin e Krishtit. Të shtunën shpirtrat e të fjeturve, të dielën gjalljen e Krishtit. Pra, a shikoni gjithashtu? Pse ka ardhur Marta ditërsi? E di pse? Jo. Është poshtuar Konstantinopoli. Ishte qendra e Bizantit për 1000 vjet, e krishterimit për 1000 vjet, u poshtua një ditë martë nga Mehmeti i dytë. Dhe atëherë erdhi konotacioni që ra të martën Konstantinopoli. Prandaj u pas një ditë zije. Po jo, mos ka ditë, është ditë zije, një ditë që u pushtua një qytet, po që ishte kryeqytet i botës në atë kohë. Dhe erdhi sot edhe ditë zije, mund të jetë premtja e zezë, fjala vjen për. Po pra, dhe premtja e zezë, po dhe premtja nuk është ditë tersi. Mund të jetë ditë zije. Për shkak siç e kemi ne, çdo të premtën e mbajmë kreshëm, se kujtojmë kryqëzimin e Krishtit. Po nuk e kemi ters. Absolutisht. Është tjetër ters. Asgjë nuk është ters. Dhe asgjë nuk është fatkeqëse. Varet si ti e përdor. Keni një mesazh, zoti Miron, për njerëzit që janë kështu të varur nga këto rituale, të varur nga pestytni, të varur nga simbolikat fatkeqëse, se ndoshta nuk kanë dhe aq rehat me veten e tyre dhe duke e konsideruar gjithmonë më pak keq ai më ndodhi kjo e keqe, më hyri me këmbën tjetër, smyr me këmbën tjetër, ma fëmia u sëmur se më pa dikush, pra besojnë shumë tek magjit, tek syri i keq. Jo, magjia dhe syri ekzistojnë. Komplikohet, vështirësohet duke e parë me këtë. Çështja tjetër, për shkak magjia dhe syri ekzistojnë. Nuk duhet ti praktikojmë, por ti përballojmë po, me hirin e Zotit dhe me lutjen që ka dhe kisha. Por po jo, ka njerëz që janë ateistë, po besytnit, unë flas, po mirë. Ateisti do thotë ai që mohon Zotin. Ky është fjala e ateizmit. Nuk ka një lloj besimi. Dhe ai në farë mënyrë bashkohet me grupin e atyre që janë kundër Zotit, janë kundër të vërtetës. As shumë pak janë ateistë ose as pak. Njerëzit krijojnë Zotin e tyre. Të gjithë janë besimtarë, por në mënyrën e tyre dhe mënyrën e gabuar. Shumë mos e praktikant, po diçka e beson. Gjej ateistin më të madh dhe ka pas ateistin më të madh, në fund ka kërkuar Zotin dhe çoja ateistin më të madh mes detit, i mbytet tani e posëri Zot. Se çka çdo bëj, o mama, o baba, o shoko, vlla, po spati do thrasi Zot, se shkruaj njeriu të thrasi Zotin. Pra ateist është një autosugestion për të bërë atë që do vet. Por çështja është besytnia ul dinjitetin njerëzor. Prandaj, të vëm mendjen në punë. Mos besoni te fati, as te kismeti, as te besytnia, besoni tek Zoti, që është burim i çdo të mirë. Është një shprehje në Bibël, nga ati i dritave vjen çdo e mirë.
nuk vjen nga këto. Pra ju thoni mos besoni te fati, mos besojmë te ideja që fati ynë është i shkruar, pra çfarë do të ndodhi me ne është i shkruar. Fati është i njohur, jo i shkruar, jo i përcaktuar, është i njohur. Por dhe Zoti ty të jep një platformë, qofse ta zbatosh do dalësh mirë. Qofse ne që ndor nga Zoti, bëjmë planet tona ose dëgjojmë planet e atij tjetrit, djallit dhe diçka tjetër, atëherë del një fati keq, po çesë është fati keq, një rrugë e gabuar. E kuptova. Ju falenderoj shumë për gjitha këto tematika, të cilat ju i njihni kaq me thellësi dhe është një botë ndoshta jo shumë e eksploruar, por që sa më shumë të flitet më tash, më shumë qetësohet edhe publiku që i dëgjon. Po, unë ju përshëndes sepse kemi shumë nevojë të shikojmë realitetin edhe atë të padukshëm ashtu siç është. Ashtu siç është. Faleminderit shumë. Ju uroj një ditë të bukur. Ka publicitet, takohemi sërish bashkë.